Ky emision përkrahet nga Qa din fëmija qa? Logikonomia. Astronomia, ekonomia, agronomia, Logikonomia. Autonomia, gastronomia, taksonomia. Qa din fëmija qa? Logikonomia. Astronomia, ekonomia, agronomia, Logikonomia. Autonomia, gastronomia, taksonomia. Qa din fëmija qa? Logikonomia. Telekomi i Kosovës sjell ekskluzivisht kampionatin botëror 2026, i cili do të mbahet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Meksikë dhe Kanada. Gjitha 104 ndeshjet do të transmetohen në TV Vala, 64 prej tyre në Radio Televizionin e Kosovës. Për mi pa gjitha këto ndeshje, mundin me bleni pako online, ose me vizitu një nga pikat e Valës. Pik. Po i kthehemi logjikonomisë. Që kjo ke reklam? Po, kemi promovu kampionatin botëror, i cili fillon pas pak, edhe krejt ato ndeshje mundemi mi pa në TV Vala. Ama- Disa prej tyre në RTK. Se bone mirë. A din se o vrejqit kam pagu, do të më jap shpirt. Jo, unë e dhash informatën, so shumë e rëndësi me përcjell informatën. Ja, që shita 20.000 pakot e s'ke bon kur gjo. Unë po besoj shumë që kam me ble shumë pako, sepse Kjo pja bë sebepin, e tani kush do që të merr, nuk është nej farë, apo nga gletar. Po. Po e nisim sonte logjikonominë me një temë shumë interesante. Kjo ka të bëjë me Akademinë e Arteve. Akademia e Arteve. E kena ftu tre studenta. Njoni që ka vendos me studiu aktrimin, tjetri dramaturgjinë dhe studenti i radhës Pikturë. në pikturë. Piktar. Interesant. Mirë se erdhët edhe Mirë po e se nisim gjetëm. mas pare Mirë se shë me ju kena gjetë. një Mirë se e gjeta, Zoti dhashtë një bereqet. koleg timin, tash një aktor të ardhshëm. Ja, aktori Ja, është ai. kjo është aktor. Shumë mirë Ti që je po na aktor? promovon. Ah, Okej, mendova se ti. Ti Ja, cili ja, ke unë ti? jam ai që shkruaj me Në la. dramaturgji, ha? Pa, pa. Edhe në dramaturgji. Po kom qaf me ndëru aktorin. Mirë se erdhe, pse ke vendos me studiu aktrimin? Se lëp. Më thonë. Se më dhe për çka? Shkruva i herë, kom pas qef edhe ambicie jetësore, do më shku në gazetari. Po, s'm pranët në shkollë, ku i shkrim leximit, po ta probleme dhe. Pse, çfarë probleme? Shkrim Me shkru me leximit. lexu. Aha, okej. Edhe së një mojsha në mend dhe pika dhe sene aty. Që të vjetë, ku më s'di ku qitu të pikë presje. Tash stomatologi shkua, më pos marak, një di s'dhëm, Kjo është stomatologjia që në e gjëtam, se di ja e din. Po aty pa që shumë dhëm. A di në kom menu që të bjem shembull një në ditë me i dis mu marrë me të. Kur shkua matematik, thash ajtë e provoj aty pa që shumë detyra, pa që shumë matematik. Ka matematik, normal. Edhe asë një njeri s'pa të apliku, i vetëm jam po. U të që më bojnë najë se, të më qoj profesorat më ble, me hongër, me pitë, se se, në thash jes, asi. Tani të u kthy te shtëpia, e poshtë aty fakultetin e aktrimit, hajt i lash dokumentat që aty, tani isha pas pranu, po unë shkova vitin e parë. Tani kur shkova vitin e dytë u pranova apet. A, do më thonë, ti ke pauzu një vit. Po qashtës, po u pranova apet hina për fillim, një kështu se ish kalaj mu pranu aty, a din, ata bila më thatën, a din, pse orë vjet kur je pas pranue, po thash jo ty besi kom ditë, a din. Po nëmë se edhe i pata për theku dhe farë punë, që jam patën metë ka shpia, që atë vit, taj a din po ta kështu vak. E kur hina, taj janë isi kështu me më pëlqy, a din, hini pak në qef, e sene. Objekti ke lëm, a din kështu, po një farë klase, e tani pianistri aty me lujnë atë fëmijëve, a din, mu mo, po të shteshin mu mo kishe fëmijë, a din, e edhe me lujt me klikira, do me unë e kom pas një, se aty po dashke të me lëshu menimin e imagjinatën tonë, E tash, unë kër, se në klikera jem konë kampion, ma honë. Ke lujt mirë. A, kër e kom bo në këto, do me thonë, bejën bëjshin mos e bë. A din? Këto. Edhe kur ja rrëksha me globus, me sytë bugorit atje, ta, ka ndodhë, për gjysë ja kom do klikerë. Për shis. Zonë si talent, zonë ti, Po. Ok, a lun, alo me klikera? Po tash kur e pota që detyrën në fakultet, unë të shtëpia ja nisa, po tash problem se kauçat i mbu ma të nalt e po hinë shumë për fënri. Po, e di. Për fora për shembull ma zëro ko me his, edhe të pijat janë konë ma të trash, edhe janë konë kështu e ka rrok komplet dhomën. E kur heke do me thonë, a e ke po se për fora nuk kena pos kësi të hollusa trash, të shjen tash. Këtë janë konë të hull, të gatë. E tash me të kur e shtishëm, vëp kështu e me nxjerr klikerin, del ke klikeri, një shkrebz, një qerob, Po të do- plëhën, Diçka që ka met për fune. qa është. Mi, interesant, Interesant. po nuk më kallzove se të pyeta, thash pse ke vendosur me shku me studiu aktrimin. Jo ty bezdi. Ore, a kina i ëndër se se cili në profesionin vet e ka një ëndër pse studion, për çka studion që me mrri dikun. Për me lujt Netflix, kam qef me lujt. Një Netflix? rol kryesor me pas, për shembull, 5 sezona ka 23 epizoda, 700.000 euro episod. Mirë, pas ke lirë kryt, do më thonë. Tamam, mirë është, okej. Okej. E, Nese, në vit pari, apo? Po. Po, ishte në vit parë. Vit parë. Okej. Ama seriala e kështu s'luj këtë se të t'jesim bërz, të hargjit, seriali, qështu më kanë thonë, po të hargjit ke. Të hargjet. Po s'po di se po preshe, kështu si aktar. Nuk është art, nuk është art. A unë kam qef më lujt në rol për me vujt diçka si kështu ma një rol ma me vlera këmbëtare. A, ne, po besoj që komentarët ku, a? Ja, kush veç. Okej, a, atëherë, me neve po ashtu është edhe studenti i pikturës. Po, unë jam Alexander Axel, Aleksandr e ki emrin, a? po, është emri artistik, E kështu që ki për një me? Sefer. Emrin e babgjyshit. Se po më kanë thirrë ka shtëpia. Okej. Mirë, mirë, Se po Sefer, mirë se erdhe. Mirë se e gjeta. Aleksandr. Po, Aleksandr, ma mirë. Hajde ose Sef, po atë se kena Qysh kriju do, qysh do konfidenca. që ti vendos thërëm për mu Sef. s'ka problem. Po, veç në pikture që sa Aleksandr, kështu e thërëm Sef. Okej, Nuk e Sef, kam të loshe, sa. Së më vjen më orë edhe që kam emrin, nuk e kam gojë. pse ke vendos pra, a, më the, emrin artistik. Po, emër artistik është, se Qysh po shkon piktura, po më ti cilin vit je? mirë ka dorë zoti, mirë atë shkuan, mirë pa ec, pa bohet, unë pa pikturoj ka shtëpia, Okej. do më thonë ka 20 në ditë i shes, Çka shet? piktura. Kumëre? O, ja, piktura që i të në flokë. Kumëre në Kosovë? a? O, 100 euro copën e kam, kesha ke. Unë se kam gojle, apo pikturoj asë. Çka shet ti për 100 euro? Valloj, ma shumë portretet familjare të biznesmenave. Atë vjen Aha, thot, okej. ma bjen një fotografi të keqe, thot piktura ma bobën edhe nonën, boba zakonisht me një kapësh të borë me dëmosteqe, një nonë e harxhume. edhe e qenë zyra e aty. Okej. Bile më kujtohet një rast, ma boni njëni një farë biznesmeni, tha, piktura ma tha bobën edhe Skënderbejon kështu t'ja qi dorën. Babën me Skënderbeu. Po, po unë jam habit, ja kom qitë për krenorën bobës tina. E mi ka dhonë 200 euro bakshesh, tha veç që ma ke bo bobën si Skënderbeu. Au, ja Adem- pas ke gëzu zemra. Po ja kom gëzu fort, a unë njëherë i thash vëllai, thash, a po do më ta bo edhe një? Aha. Tha ju, tha s'ka nevojë se bën ma mirë që shtë. Thash, ata bëjnë një bobën me shpat. Pa i boba i ti shkon pak ma i shkurt, dorën zemër, tash shpata Skënderbeut ka gjë e madhe. Po ja tha ja shpatën leje, tha bëllë për krenoje. Okej. E që shtë? Ti pse ke vendos me shku në pikturë? Po Tani, ne ke pas njëri një ëndër, tha, ti ama pse ban që tha- kom dhuntia, po? Po, dhunti e kam. Dhunti e kam si i vogël, kam pos marak me vizatuan. Edhe po vjen një ditë njëri i tha, ma bë tha bobën me tesha Spider-Man. Valloj u çudita. Dëshirë se a di merr pak pa lidhje, aty se kur e posha ai këgja burrë do ke. Tash ja bëjsha gole qa pe lip nonën. A di si çka m'ja bo nonën. Po e, Po në mi kish dek, shyqyr, s'më munoj. A ja bone ti babën me... Po, ja bona. Si Spider-Man? Po, ja bona. Për migrant. Po, pa ti në A u mluaj këtë me maskë me këtë? Ja, po në të hek maskën, gjysë maskës. Aty më po pak që pjesë. Që më po pak. Po. Po, shë, bëtë të shefqet për migrant si Spider-Man. Po, tash, qështu, qështu kërkesa, unë nuk, se kam gojla, din, po di me pikturu livadhe, di pejsazhe, natyra, që t'i shkuqi. Do më thonë, me lula, livadh me lula, për shembull, Bukurusha nga Bujanovci, atë ta bajmë një femën Bujanovcit me tesha kombëtare tyne, për mas po. një livadh me lula. Po. Sa dhe shka të lypët se kam problem, a din e vizatoj, janë... Po, tash piktura na dim çka është piktura, a din. Po. E, për shembull një ditë njëri ma ka lyp një tepsi. Ma ka lyp një ditë njëri tha bëma një tepsi. Qysh më thonë? Katër gjenerata tha e kena pas një tepsi, tha po du me pas pikturë. Tepsin. Pa lesha është e po. Tani ja vizatova, nuk e kam gole, thash, unë e vizatoj shka ta puna. Po ja bona me mish, se pa lidhje ja bo thot. Thash mishin ekipe meja, dhe kështu pa më pagu. Çka tha? Kur gja, ju gëzu, jërë mirë, tha mirë të pas ka shku me enja, dhe. Kështu. Të një farë kërkesa. Po dhe, po, pa, the ke ka hongër babgjyshin që, a din që, E në fakultet, me pas. A folim pak po. në fakultet ku je? Po në fakultet na mësojnë të li farsene, okay. Ma shumë për shembull në provime kena me qitë ngjyra kështu a din m'ja fut, a unë që ta baj njerin gjallë 120%, se marr teqe. A din a një kolege e jam, ja vi që gjunë ngjyra qashtu, pa ty qashtu po, qashtu po lypke. A din ma shumë me gjujë ngjyra. Aha. Po, e, nuk jam shumë të mujtë më përshtat. Për çka? Po e du pikturën, a din e du vizatimin, e du artin. Ti mos po të ka biznesi, hiç mos shkon në fakultet. Ja, e s'ban të diplomën, kam qef me pos diplomën, tani magjistraturën, doktoraturën e shatkonët, s'kam me lanë kështu pa kry sen. Ah, ti do më thon. Se ndrysh po kur pishkon jetë në dokumenta, ti pesha shtris dokumenta, ai tani pa të merrën punë. Po, e vërtet, e vërtet. Ai privatniki që është e dën. Po dhe edhe kur je në fakultet e ki ndoshta vlerën, a? Po normal, ti artist diplomum tani, në po. është me konë kështë artisti full që ki marak. Mirë, po e vazhdojmë pra me studentin e radhës, i cili është student i cili studion dramaturgjinë. Pse dramaturgji? Prej nga vjen ti? Allahu i veti vi nga fukarallaku ekstrem. Po më vjen me thonë ma përmledhën. Se kur e përmeni sto tepsin, a din e, bash më kujtu nuk më kujtu bash shka është sakt. Dhe sa më ronë men, po ta problem pak se na kem hongër në dorë mas dere. Dhe me thonë një na konë rryp. Jo rryp, kollan i na konë, i hull. E ti e farkator problem më konë kjo farë pune, jo më s'dje keq keq, tash ti më ke thirrën e po shprejnë. Jo. Po unë e kom depërtu një farë forme ti. Qa i bjen që ke depërtu? Në viq. Tash ti ha dy hamburgera në ditë, se po më vje keq, a di më shprej, ah, po okay. ti ha dy hamburgera në ditë pa tut. As ta kom gole. Po unë, Në 2 litra Coca-Cola natë ti pi. A kupton? Mos thëm eks se prekin njerëzia se s'kan. Okay. Amo unë s'ta kursej mo, a di s'ta kom gajle kështu. Ka ndodhë për shembull sa këzin e përtypi 2-3 herë edhe e gjuj. Okay. A di veç ja marr ata tëmlit të mirë, edhe e gjuj, e cusllati një dy tre shlluk, shlluk, apo dhe një dy tre ja bëj edhe e gjuj. Ka ndodhi kum ble salami kum qitë qenit, apo kupton. Ani, po m'vjen shumë mirë për... Jo, më resh, mos ki gajle, që qëre, fakt. Je në gjendje ma të mirë financiare. Pak ma të mirë, po, po, po. E, Folim pak për dramaturgjinë, cilin vit je, pse ke vendosë me studiu dramaturgjinë? Në 2005-ën. Po? E kum kry. Kanë mëre? Dramaturgjinë. Ti si student tasha? Ja, kum kry. Po? Ja, për herë tretë jem të regjistru. Kanë? Dramaturgjinë. E qa ke kry ma herët? Dram, e, a, unë qyre, ti, ti po ki, ti po ki qef, do me thonë me, me, me nis prej, prej filleve të para. Unë mendova që jeni të tre studenta të Akademisë së Arteve. Ja, lloj pua e studenta, po unë tri herë kom regjistru ti farkatar, e tash jam, do me thonë, në të pestën, do me thonë, kur dal, veç kom edhe dhezë. Kom regjistru edhe të pestën herë. Qysh të pestën? U kom regjistru, pesë herë kom e kry dhe dhezë. Se s'jam të dhezë. A, ty do me thonë, e ke kry tri herë E kom dramaturgji. kry, kom marrë, unë e shqip më ka folni për si e bodallun e nuk muj me, a din nuk muj tash me Jo, qitë po, ty në brazë. nuk është që pas na një naj rast që, do me thonë që studion njeri tri herë njëjtin Kolega, a kuptuat ju që i thashë kom kry tri herë? Po, e kuptova. A kuptuat ju Po si kam pse vëlla me kry tri herë Pse ti mos dramaturgji? me kuptu? Po pse ti me Se kry s'pe tri herë, kupton ti vëlla? o zotni. Jo, unë po të kuptoj ta shumë mirë, se është rast sui generis. Po kupton? Ndodhe. Për çka vëlla, për çka me kry tri herë? E pse mos me kry o vëlla? Shka e kam kapësh, pse mos me kry për qef ta ta hiri e kam kry. Hajde vazhdo, okay, hajde. E ti do me thonë ti po e lyp pak edhe mënyrën që shku marrë. Po qysh ke ardhë, pse me studiu dramaturgji? Qyre dramaturgjia, unë ka pëlqy gjithë. Ty? Po. Okej. Une, po me mu bre të folë, unë s'di pse po mëse edhe po më qetë pikë lësekit pak. Jo, valloj në kompetencë. Po, po, adim po Ani bashkë de, po, bisedojmë. Koncentrau. Bëne pyetjen tërhequ. Po kupton? Okej. Tash, çka kesh të thonë? Po une e kum kry në teknike, shkollën e mesme, Okej. në Bazajet. Okej. Kum kry, Po. edhe jëm qu ti farkator, kur e kum kry se une aty në teknike, s'është që lidhet teknika, se dia e din që teknika me shka jem të studiu që tash nuk lidhen kërka heq. Po më çudit pse ke ardhur mandej dramaturgji, po. E, shuj, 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 ti veç bëne pyetjen tërhequ. Okej. E tash, se unë aty në teknikë kum pas një miq që e kum pas kujdestar. Okej. E kish qef ai miq adin më angazhu, the ke hajtë se ashtu se une, për shembull, në teknike kom diplomu në sklop. Okej. A e din? Tash E ke kryer shkollën e mesme? Po, A fakultetin? shkollën e, je, shkollën e mesme, e kun zanat bre burrë dheut, e kum pas, Dini. mos ndëry, e kum pas nxemje drejtimin, nxemje qendrore. Po masi migja u kun edhe kujdestari jemi, ham migj, ham kujdestar, se e kum pas, tha, ham gjarrah, tha, hajde, tha, mere, tha, temën e diplomës, tha, diplomën s'klop. Edhe ashtu këshëm probleme në shpe, u të shumë që për na ka lokën e nonës rryma, tësha, të studioj tamam s'klop, këna din, veç tem diplomës, kënej nxem se ti di, u bëjshin dy zanate. A po kupton farkatar? Të nijem, E, vazhdo. Tash, ai migja tha nuk e ki zër, se aty o punë numrash. A po kupton, punë shkronjash, punë numrash. E kjo mu, me numra, me shkronja më pat bu përshtypje edhe mu pat lidh manuali, ai far manuali, mu pat lidh edhe me dramaturgji. E ke lexu manualin? E kom lexu manualin të Skllopka, tani më ka ardhë inspirimi pi që të tu i lidhë senet, oj që shpo lidhë kanë, edhe një bashkim i shkronjave e formon një fjalë. Një bashkim i fjalëve e formon një fjali. Një bashkim i fjalive e krijon një forcë. Ju, se më lidh me Skllop tash kënej. Një bashkim i fjalive e krijon një roman. Apo kupton? Tash unë i kam botu me dikun rreth 50 romane. Ti i dhe jam ke të botua? këshyrë mi dramatizu. Vish pak, vish pak. 50 romane ti i ke botua? Ta e bone pyetjen tërhequ. 50 romane me vlera kombëtare që mi shpalos para Evropës. Para Evropës hien. Okej. Kom shkru vjersha për fatosa, Okej. për fëmijë. Po. E, kom shkru, do me thonë, tregime, kom shkru tregime, kom shpik tregime të mijat. Thuje një fjalë ti. Thuje ti se kjo po vënën shumë. Shkopi magjik. Ko shkopi magjik? Që për shembull shka muj me kriju unë e marrë që shkopin magjik, si fjalë që e gjujti kolega. Për shembull, Daja Mus, e gjen një shkop magjik me një fshat në dikun që është i harruar. E gjen shkopin magjik. E me atë shkop magjik, del para mahalle që i kanë thonë në tokë me re. Po. A din që është? Del edhe e merre që në shkopin magjik. O, shiko, shiko se çfarë gjeta, thot Daja Mus. E stepen gjithë fshatarët, duke parë shkopin magjik që e prezantoj. Madje disa e quajnë edhe magjistar, Dajan Mus, Dajan fillojnë Mus. Dojnë me liqit nga fshati Dajnë Okej. Sepse Dajnë me shkopin magjik, supozohet që mund t'i shoh gratë për te rrobave. Dhe këtu është problemi si, këtu lind konflikti. Edhe Dajnë Mus e mysin me gure me tërnakopa. Edhe shkopi magjik jep në dorë trinorit, ta zomë. Po, kjo mundet me konë Rinori një drame farë jote, a? që sillet te në ke shkru, parolica. ose e shkrum. O, po, shembull, be se kjo së për një me më së më shkon nerva, më së ndërprej. Pe di, okej. E, apo kupton, në vetë si shembull. Tash, Rinori me shkop magjik bëhet kryetari i komunës. Unë jem të të fol farkatar që ato për që ato, po ja vjedhin shkopin Rinori tash si kryetari i komunës. Dhe më thonë, ai bëhet kryetari i komunës, po shkopin se ka. Halimja një kryshike ja vjedh. Ja vjedh shkopin magjik, edhe e then. E bën copë më copë. Edhe ky jetë kryetari i komunës për të jetën, se u thy mo shkopi magjik. Tash qysh me thy magjin, qëto është problemi. E qëto është drama kombëtare. Se Interesant. di sa ta lidhi ty kryte budallës, sa ta rroki ty qëton shka e tha shkrejt, apo kupton? A bën me më tregu, me çka mirësh ti tash, ti Se edhe unë t'jam fort po të kallzoj je drejt. Ani që tash sa e krymë emisionin tani I shkon mirë diçka, din me na qastit. Veç pak. Me çka mirësh ti, a punon dikon, a ka naj vepër e jotja që është inskenuar në ai teatr? A Folëm pak për jetën. Na e kemi edhe një firmë si të pulav me dojmë gjallar. A, Okej. Ki një biznes familjar, do më thonë. Nuk është bash si e pulav, po është si e pulav. A është e pulava, a s'është e pulava? Ka pula, knojsi, gusa, gusona, qura, qurona, lepra, a din ka një farë koloriti, një farë forme. Qa bëni aty? Ju ushqim, ju Po, qesëm, edhe tani? i marrim vezët e leprit, e vezët e pulës, A, okej. i hajmë e prejmë, dhe më thonë, ja nukum, e shartojmë leprin me pul, a din del diçka, ju qesim gugluqa qurav, Apo kupton, kur hin ti në atë farë firme, ki gjallëri. Hin me men, del pa men, se edhe punë zhurme. Do me thonë, do me t'i kup zoti met, kur t'hin Jo, unë të pyta për profesion tëndin. Që kjo, profesioni bazë. Me skllop ka nejt kallzova që jam Jo, si dramaturg, si profesionalist. dramaturg. Gjarran kot lirë. Dramaturg, dramaturgji. Si dramaturg, po them, nuk kisha pas qef më ngërrat fort, a din, se ose merri vepra që i kum shkruajt lexoj, edhe e she kapacitetin tem. Po ti si je tu punu si dramaturg si tash? S'punohet si dramaturg, ja. Mirë, okej. Atëherë po i kthehemi pak aktoret. Qysh po e sheh ti skenën? Her polic, her hoxh, her pilot, her prift, E pse, her argat. e çka janë këto? Ky është zanati profesioni i aktorit. Aktorit. Po, e di. Ami, që po më thot. Po, do me ta marrë një mendim tëndin, dhe me fol pak si student që je, me fol pak qysh pa e sheh ti këtë profesion, të ardhmen e këtij profesionit, ose gjendjen e tij në vendin tonë. Shi që me atë që kom vrejtur prej, do me thonë, studimeve, fillimit të ngritjes intelektuale timës, karshi aktrimit, unë po e shoh aktrimin në vdekje sipër. Pse? S'ka interes. S'ka interes publiku, s'ka interes? Ja, është A nuk po e edhe vetë vizitojnë? dëshira. 4 vetë aplikojnë, 4 pranohen. Problem. A është kjo, do më thonë, ka ndryshu konat, Ka ndryshu. rrjetet sociale e kanë bo veten? Diçka po. Okej. Është edhe që kjo lufta në Ukrainë. Unë çto kam dyshimet më të mëdha. Qa lidhet lufta në Ukrainë me aplikus ose me mos interesim në aktrim? Ja, se di veç që janë shtrejtu këtë senet hekri të në Ku po lidhet kjo? Ku po lidhet, do më thonë, Po s'pe di dhe unë po them. Bo dhe njerë pyetjen vëllat janë nisin. jo, pyetja kjo shumë e thjeshtë. Pse ka pak studenta, për shembull arkitektur ki shumë. A ki posa shumë ka në arkitektur? Nuk e di, nuk e di. Pse ka në aktrim pak? Nashta synojmë për Netflix, nashta çto problemi s'po di. Po vazhdoj me pikturën. Vazhdoj. Ku e lam? Se ty të kishes mirë biznesi, do më Ja, thonë. po, unë jam gjein, jam kap. Po. Ja, mirë, mirë, s'ba Cili është plani yt, do më thonë, çka do me bë, qysh do me zhvillu alo biznesi ose. A kanë me ta ndryshu mendjen në fakultet të arteve? Tashti jam tu e pikturu një molli, mollinin e Agës Jashar, Okej. Do më thonë 2300 vjetë i vjetër është, edhe qëton si të pikturoj unë jam kali, Se ke bo naj marrëveshje të mira? Se qashtu i marrë 2000 euro që aty, në qatë pikturë. Ah, okej. Se djemë të ti i kanë renet, e veç më kanë thonë full pikturoj e ti, mos tanin, mos u gërzhet për kur gjanë. Ani ty mirë të paska ra kështu. Ja, po, ka thonë veç pikturoj e qëton edhe ti mos u gërzhet mo. E du m'ja marrë që ato 2000 euro edhe më shku në dejti mi njëherë. Tash edhe sezoni dasma, se shkaj edhe në për dasma, ne. E që bën dasma? E pikturoj nusën, dhondrën. Aha. Shka të lypin? Thmit, thmive u bon synet, thojnë pikturoj, shto, e marrë pikturoj. S'ta kam gole, kështu, se kam problem. Mirë ti e paske konceptin interesant për jetë. Po me me gjallë, me gjallë. Okej. Po dhe, tash na, po, si shitore, në kajde shitore. Po për shembull, edhe ata artistat ose piktorë që e bojnë një pikturë edhe shesin 100.000 euro. Po. A je prej aty në ti për shembull? Ja, filma janë ato. Ja, rana, ja. Mos i besoni, ja, më S'ka si, kush t'i jap ty një milioner për një vizatim? Jo, be shokia. Më konë ashtu isha bo milioner. Jo. Po jo, se unë e po nik, po ka raste për shembull që ja ka ble një ex artistit kejt vepra. Qysh e ka emrin që e ka shit? Haj, qysh e ka, që i ka shit një milioner? Jes, du m'ja përmend emrin këtë. Ja, po mos fol pa lidhje. Jes, po foli pa lidhje, po mos e vetëm qet keq. Po mënosh më denigru, kështu ti ti peshet çeli. Kështu që fak më përzi. Jo, jo. Ja, nuk kam nej tendencë, po veç po them se ka. Keq. Ja, po çështë po, me demek këta artista hajt rrasja. Jo. Ka, nuk është se s'ka. Jo, farkatar, jo, nuk nuk shkojnë të sane. Se me bo me të kthy në lëk shtyrës tani vallon aty. A po i kthehemi pak aktrimit dhe studentit të aktrimit. Qysh po e sheh ti skenën në vendin tonë, domethënë këto prodhime që nga bohen serialet, shfaqjet nëpër teatrot tona, edhe në përgjithësi filmat, nëse kem rri me pa një film që është prodhu. Ja, si këqyrin, ja, këtë këgja cringe kështu më duken si përcjell. Netflixin ma shumë. Qysh kurgjo nuk përcjell në vendin tonë çka ndodh? Ja, si përcjell. Po ti, si ti profesionist, po. Së as që ko shpia, as të regjermën të trosh, as bashkallajk, as familja moderne, as këtë lëgj ekonomin, as SHPK-nozin, as, ja, si këqyri. Po ti pja dishe emnat krejt. Po, me emra, ama si këqyri. Ti një atë as përcjellë, as televizion, as kurgjë, po kështu ja, ja, cringe janë shumë, s'më pëlqejnë. Se sa mu më kanë thirrë krejt qëto që ai përmeni mu mi qkru, po si kum shku. Se? Si kum po shku, sta se se s'di çka bëj me pare tani. A di se thojnë të pagujnë, tu të na qona pesh, a din, e kur qohet njeri pesh tani që posht. Tu të na i shes pulat. Qysh të shes pulat? S'po të kuptoj. Ti s'ko kështë normal. Po ti po nëse shkruan tash ka lidhje me pulat. Po kupton jo koleg, po. a nëse i shes pulat ju pe dini çka është. Ja, po, unë pas kuptoj. E pse ky mushki s'po kupton? Jo ti, ti mushk mu fal. Kush tha? Ti sa më tha. Po shka me thonë se mos e di pa ti kres. Usta, mos më bën nervoz. Jem ka të foli mirë si njeri. Jem të edhe shqip. Po, një. Po, ti gjuhën e din. Po, e vërtet. A një shka po më gërzhat? A po folim pak për teatrin në vendin tonë? A po, a po ju bjen më shumë me po me shfaqje? Aktori do të me pos të zhvilluar shumë. Studentin e aktrimit. Po, aktori do të me pos të zhvilluar të vrejturit. Për shembull, unë e kam shumë të vrejt një të zhvillum, a pe din të shëshë policin larg me kërë kërë. I vrej, ku janë? More për teatret veta. A i të përcjell naj shfaqje në teatrot tona? Ja, ju, ja, s'është se shkoj fort. S'ko naj, s'po bëhet. Qyre dorën në Broadway kom qef atje. Edhe në teatër më kanë thirrë krejt qëto shfaqjet çka i sheh njeri, më kanë thirrë mi shkru. Mi kanë lyp dramat e mia, a kish pas mundësi bre jiv ane, jiv kne, jiv e bre a munësh e, o, vo, po kim qef bre dramën tonë, ja. I kum thonë. Se jam tutë që qona pesh. Edhe s'ka aktorë të mirë si mi lunë rolet që i kum shkru. Ja, s'ma të s'ban me thonë, është të kolegë. S'ka, s'po them se tash ju gjenerata juve, për shembull çifti yt vjen mirë, ndërtohet, bëhet, më po foli për tjerët. Ja, po edhe ti kum lexu një dy drama, do me thonë, Keq i pas Po kishe. ka do, ka i ki kuptu. Ja, keq i kishe Me shkru. pas A i ki mujt- kuptu, po si Ju. ki kuptu. O, koleg, E, normal, se koleg. nuk i kupton Po se ti është. dësh me shkru Koleg. koleg për me t'i kuptu njerëz, jo mos Me Jo, pas doni mujt, po lujt tham. Me shti me kesh dikën e jo më qu me lujt aty kishe dhim shumë. Mja ofër tik tik Me- tik tik. Po des. Mos më shtini me fol, Ja, që ja. një Nga, i ishe tortura aty. Unë me pas mujt teatrit edhe faleminderit. Me pas mujt aktorët edhe këta teatrit me mujt ka pak me shit si kornadit, piktura. Me shit diçka. Me qarkullu, sa do ku do një rrugë me nxjerr. Me pas qarkullaci. Po ti ai të fol për tregtia për profesion. Po, sa mos me shku daj në këna me naj dek, me ja bo një monolog, me post rrugën e vet, atë tyrat e veta. 50 euro në dek ja marrin. Po më dhim. 100 dasëm në gëzim na henxhe që se, po për që ata po them me pas mujt edhe këta me gjetë vetën si kur na. Ti pak më shumë logjikën e tregtarit. Po s'ki qare. Nuk ki qare se na Ja, ekspozita mire është të ko, moja nuk bojna. mire ko Se se me mujt tash- me me gjallë ka pak, me vizatuan, A viziton ekspozitat në vendin tonë? ju. Ja, s'kam vakt. Po pse e morë ti që aty unë profesioni je? Si të më shilë në sabah, ves piktoraj, piktoraj, që aty gojlës ta kam, natë bëhet, kur dal, dhe më thonë, tash jam të e pikturu me zvitin. 12 mijë euro mi ka dhonë me qitë mirë. A dhe me qitë edhe ma e bukur se shka është, Miss Vitia. me zvitia. A po dem. Po dhe tani e kam Miss Prezerinin në vend. Okej. Po, ama Miss Prezerinit gjysën që e kom bon të i dalë se më konë Miss Gjakova. Shumë e bukur. Pse Miss Gjakovës është ma i mira, s'ka? Au, po, Shashtë a? love you, s'diskutohet. S'ka këna ngjarje. Si e ngjarje, pa ani, më kam mirë më përzi kur si e ngjarje. Jo. Vje keq që po tham. Jo, nuk do me thonë tash. S'do me thonë po, pa tjetër me konë informuar. Se edhe këtij pi dërhyn edhe këtij, atë po ki çfarë pak unë si të keq. Ki pak të ndem. A vren të dallimin Ja, ja. që e, ti farkator, a vren dallimin për shembull kur ka me piktur, të ka ti kinonin ti mas pari, veç si shembull, po kam qef a di më ndërlidh, se dramaturgi gjithmonë ka qef më ndërlidh dikun. Rrethi Me një fell ka qef dramaturgi. Pa një fell ai s'un e kap situatën në dorë. Të ka ti kinonin po? Rrethit Prishtinës. Rrethit Prishtinë. Si të katon bashkë kështu? Një katun, s'ka rëndësi. Ja, po më vynë emrin si s'ma jep emrin, unë s'di kam ja jep lapsit. Se Po që, shembull, unë Fushë në terën Kosovës, hajde. s'mujn. Që Fushë Kosovës, për shembull, shumë mirë. Lind një vajzë e re në Fushë Kosovë. A kinon e re, më fal, se veç po kom qenë më ndërlidh se ashtu. dramaturgit i duhet dikun. A ma vish një foto kallëzë, ma vish këto për inspirim. A ki... Vazhdo se ta tregoj mandej. Nëse tash ti ma më qite tash pak se, do me thonë, veç do është më ndërlidh dikun me të kallëzu qysh, se pas po bashkëpunon, e në momentin që s'bashkëpunon dramaturgi s'ka material. Se dramaturgi dën e farkator kur të buk edhe material. E di. Do me thonë, si s'të ka buk, dramaturgi, mo t'i jepi material sa dush. Se është, bile një espresso më ja qit. Okej. Para buke. Tani një hamburger, një bërek, një shka do qoftë. Se një espresso mbarë thot, ty qëtë shumë kreativitet. Okej. Se Merë kohën, më stani në kesh. Koleg, Qëre, na, se kur dhe që është këj gatshëm, amo aktori do të e ko të vrejtnit, të kallëzu edhe ma erë. Dhe me thonën që tash jem gjendje, këtë vëm ju emitues të qenë. Ti. Hajde, tona, po më. Hajde, nëse apo meje koleg, atë sa ngojle, sprejk Se na. piktina, për shembull, unë e pikturaj, se kam qef me pikturu. Unë s'më do që imitove. E, original. Ty po në është Jo, mu mu do këlla original, pas Palla, po, jo, mu halal s'më do. kuft, ja. Edhe A kishe mujt edhe mu, se unë s'kam shumë specifika, a di që mund është mu mu kap, po a di me mujt, nëse mund është mu kap dikon, se aktori i mirë që është, kapet edhe kur njeri është normal, a di si s'ka në specifik. Që kjo për shembull, kjo po thot, tani të gjo. Ti po fol si shqipnis, s'është të fol. Ja, ja. Po? Vazhdo, vazhdo. Po, ajo të bërë si shqipnis. Yes, E, po. S'pari unë parapëlqej që të shkruaj, sepse ke shkrimi mund të gjesh U identik. situata. Hallalliku. Është identik. Identik krejt, po më duket që pe një vetën. Po për shta, këtu Për talent, po këti s'kanë me dhonë për parësi. Ja, pa edhe Imitoj, imitoj edhe një herë, hajt. Ajtë, lutna. Gjo tani se s'para unë kam dëshirë që shkrimet e mia të ecin, të zhvillohen. Ja, Para e menu. kemi të dikon tjetër. Po, apo identik. jo? Original, original. Ja, Allah, mua kam duket identik. Hajt Po, na imitom, po, na hajt po, na mu po. imitom. Edhe ti studio ma i u baca shka po kallzon një aktor. Po, Mu jetë mi... U identik. Si dëgjoni. Më shkove nerva kur e bë. Wallahi, Allah Më shkove se më dok që foli ky. Ja, po, fort mirë ke po, Allah. Çto e ko aktori do. Jo, se po aktori. Jetë e hush. Ja, Ja, vaj, po të vjen Jo, jo, nati. ka dole. Po të vjen nati se të ra identik. Jo, mi kështu. deçonit, mu, as folmen se kam. Yes. Ja, s'pas ka rënë trak, bol mirë. Nuk tha, nuk thash si si deçonit. Po ty ti mitu. Mi tuve keq. Ja, pse? Po që ajo është, Po, Mrap. Ja, ja, ka tendencë, ka tendencë. Po de. Është të këqyr veç me na Ti qit vetë keq. the, hajde burr, na fal diçka për aktrim. Ja, nuk thash ashtu. Mirë, a vazhdojmë kështu? A E, ka se të po kishe ardhmen qef me prish profesionet e punë, juja, a kanë të ardhmen në vendin tonë? A ja vlen më u marrë me këtë profesion? A ja vlen më u marrë me pikturë? Po. Mënyrën tonë që ti e bën pikturën, Po, a ata tjerë që janë? Ja, qëre tash, aja përsërisha, theke arti është a din jo këtë mja dhonë shikusit. Pa i pak me kuptu vetë. Ama je vejushkë. E tash ti, e që besoj vejushkës. Në që raste. Ja, mos thuaj ashtu. Ja, po, ajo theke, ti mos ja, që të ke shikusit kejt pikturën, po leja diçka jo vetë. Po ai tash njëri kur s'e kupton. Okej. A burrin e kish lënë vetë të shtëpia. Po më e kish lënë vetë, i ish do pe ti. Me pesë fëmijë. E tash e hajde ti besëm që bëhet piktura me zhgallavit. A po del. Sa arti e ka një farë kufini, nuk ban me s'mja mbrut. Okej. Ta kënej tani vjen një profesor i pint. Hajde ke bënë që ta qet një diçka që aty. Era peciv, të myt. Ti se po shkon pra me studiu. Po unë, Për unë çka? kam me marr diplomën, unë Puna Ah, letra, be, okej. puna letra vi A ka duhet. të ardhme aktrimin në vendin tonë? Jo. Pa i kap dramat Se e po mia. shkon, për çka po mirësh me atë profesion? Po unë në Netflix kam e shkuar. Po çush do më shku në Netflix, me bajt kablla ça? Jo, e sheh. Edhe çka në rol kryesor s'ta prej. Ani, okej, me suksese. Apo njën? Ja, Si, mos luni role negative. si dramaturg, a ki të ardhme ti në vendin? Spider-Man-i, atë Venomin, unë e kam e lutë. Ani, okej, Apo suksese. njën? Po nuk o let. Nuk o let. Si dramaturg. A do Jo, më se marrë me dhe- profesion, a vazhdon me biznesin Unë i kam familjar? edhe pulat fermën një farë forme të kallzova. Momentin që zdhec këne, unë e kam insistu në ato temën, me ngull kam. Kurgjë, pa i hek pulat krejt, nuk e lon, apo kupton. I hiju, i ha. Okej. Apo kupton. Edhe janë baja gido, i shty do dit. A di që mishërizi me pulë është shumë i mirë. Po e di, unë Ne. karbohidrate, ka protein, është shumë e shishme. Ja, me Nëse, mirë, mirë me unë ju hongër. falenderoj që gjatë të ku më ardhë, jeni studenta, nëse ti s'ka ke ma student, Që jam student, Edhe, po normal po duhet besoj me më që respektu një hamburger. keni me bile mri ma ëndrrën e juj A bën edhe me bën ju uroj gjitha të mira. Një përmbyllje dramatike kështu direkt në kamerë si Ti aktor. si aktora, A isha qunë e kisha hec. emisioni Që po e mbyll aktori ynë i ri me potencial edhe skena për të. Kamera për të i drejtohet ti. Shihemi për Elogj Ekonomisë. Natën e mirë. Që ka qa? Po s'ka ti, se e çkriti. E sheh në montazh. E sheh, e sheh. Me bon montazh natën e mirë. Çu, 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 se veç ka kish tendencë me na qit keq. Kemi xhelozi. Qa din fëmija qa? Logikonomia, Astronomia, ekonomia, agronomia, logikonomia, autonomia, gastronomia, taxonomia, logikonomia, fenomenologjia, agronomia, akronomia, logikonomia, teknologjia, psikologjia, sociologjia, logikonomia, mitologjia, ekologjia, patologjia. Logikonomia, Antropologia, cronologia, criminologia, logikonomia, etimologia, ideologia, meteorologia, logikonomia, neurologia, ontologia, paleontologia, logikonomia. radiologia, otorinolaringologia. Qa din fëmija qao? Logikonomia. Ky emision përkrahet nga Qa din fëmija qao? Logikonomia, Astronomia, economia, agronomia, logikonomia, autonomia.